Punim publika, po. Po, përshkak se të, ka qene hane, vetë koriku, dhe na kemi marrë vesh pas dite që zotri Bislimi ishte atje në takim e Lejçakun dhe u marrë vesh për procedurën e përshkallëzimit të, depërshkallëzimit të situatës dhe heqes pastaj të nga 25% të policisë prej tre komunave në veri të Kosovës dhe pashtu procedurës së organizimit të zgjedhjeve. Mirë po, sot Borrell tha që ky zvoglimi i policisë është i pamjaftueshëm dhe se Kosova nuk e ka arritur ato që ka përpret bashkimi evropian prej saj, prandaj edhe në heshtje, kjo veç është konfirmuar në një takim që e kemi pasur para dy ditve me një diplomat të lartë disa gazetarë, që thëtë se nëse ka një rezultat të tillë si që kishte takimi sotshëm, nuk arrihet diçka konkrete për depërshkallëzimin në veri të Kosovës dhe idesë që të mbahen zgjedhjet sa më shpejt për kryetar të komunave, atëherë disa shtete veç kanë shprehë rritjen e apetiteve të tyre që Kosovës ti vazhdohen këto maset ndëshkuese dhe mbase... Ashtë eur shtete. Ti shtohen. Po, ti shtohen, ti mbetën të njëjtat, mbase edhe ti shtohen për shkak se... Kur flasim... Edhe Macron që i përmendi edhe... Pikrish, mirë po pritjet kanë qenë shumë... Mirë po pritjet kanë qenë shumë noja prej takimit të sëtëshëm. Kurse është një diçka shumë e veçantë që është thënë fjalimin e zotrit Borrell, që ai për herë të parë, ndonë se ka qenë ndërmjetësues i marveshës së 27 shkurtit, pastaj aneksit të 18 marsit e kështu me radhë, ai folë që Bashkimi Evropian, dhe thot ai personalisht, është gati që të flasë me Kosovë dhe me Serbinë, duke e nisur pej premisës së Kosovës për njohjen de facto. Zotri Borrell asnjëherë në karrierën e tij nuk e ka përmendur as de facto as de jure njohjen, kurse sot në fjalim e përmend si kusht të Kosovës që në baraz vlesh, në baraz pesh me kushtin e Serbisë për asociacionin të shkohen bashkarisht këto të diskutohen. Kurse sot është vrejtur se Kosova në një farforme ecë e vetme në këtë proces, pasi që abstinenca amerikane, mungesa amerikane ka qenë e jashtë zakonshme. Po tani, ka pasur mungesa amerikane sot? Po, në takimin e 27 shkurtit, takimin e masë, sepse kur ka kaq shpesh takimi, prezenca prania amerikane është fizike. Me 27... Ishte Escobar me 27 ishte, me 18 mas ishte. Prania amerikane ishte shumë e madhe edhe me 2 maj, kur për herë të parë ekipi menaxhues, që Kosova e shkarkoj një ditë më vonë me 3 maj, paraqiti draftin... Ka pasur ndonjë një zyrtar tjetër të shtetë të State Departmentit? Jo në nivelin e Escobar. Jo në nivelin e Escobarit, për shkak se ai asnjëherë nuk këto takimet e mëdha nuk i ka lëshuar. Për shkak se kanë mbetur vetëm edhe 8 muaj mundësi të diskutimeve mes Kosovës dhe Serbisë, derisa BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nisin një proces zgjedhor. Kjo pjesat e de facto që e tha Borrelli është mjaftë e rëndësishme, kurse mendoj që Vučići natyrisht këtu është treguar një farforme dinak, për shkak se e ka ditur që Kosova nuk e pranan, është treguar mjaftë dinak, e ka ditur që Kosova nuk e pranan kushtin e BE-s që të shkohet me balans të bisedimeve dhe prandaj ka thonë që unë e hjeku dorë nga propozimi im, nëse nisim, nëse edhe pale tjetër, pra në këtë rast Kosova, e pranan dhe thëtë këtë propozimin. Propozimin e pashkruar të Borrellit. Ndërka që pika kryesore që është mbajtja e zgjedhjeve në veri të Kosovës, mendoj që qeveria Kosovës ja ka huq rendit të ditës për shkak se në këtë takim është dasht me pa tjetër të shkot me një propozim konkret se si dilet për situatës në veri të Kosovës dhe po ashtu që... Kryeministri tha se është jo demokratike të kërkohet, madje edhe...